doza e vaksinës anti-Covid Pfizer dhe BioNTech për fëmijët 5 dhe në 11 vjeqë do të jetë sa një treta e sasis që ujepet të rriturve. Administrata e ushimi dhe barnave në Shëba ka autorizuar një dozë për 10 mikrogram për fëmijët 5 dhe në 11 vjeqë, kurse të rriturit e kanë 30 mikrogram. Filimisht ekspertët ka njoftuar se sasia më e vogële vaksinës të fmijët nuk lidhet me sa pëshon apo sa i gjatë është fëmija por arsyet pse ata marrin më pak dozë është se sistemi imunitar është më i fortë ka ata se sa të të rriturit. Fëmijët mund të infektohen me COVID-19, por mund të sëmuren më pak. Ndaj vaksina, la më pak efekte ansore si ethe, dhimbje të krahut dhe probleme me zemrën. Gjithashtu fëmijët janë duke u rritur, trupat e tyre zhvillohen dhe reagojnë ndryshe, ndaj edhe mjekët kanë thënë se trajtimi mjekësor duhet të jetë ndryshëm provat të mbi adolescentet ku përdor më pak sësi të rëguan rezultate pozitive në mbrojtjën e tyre kunder COVID-19.